financiare biznesi, po ta marrësh me Al Petrolin, gjithë fitimi i armës është fitimi marrë nga Al Petroli dhe i kaluar tek armëja. Pra shteti në vend ta merrte fitimin direkt nga Al Petroli, kalon te një pjesë ke armëja përmes një furnizimi ekskluziv me naftë. Teknologjia e armës është teknologji e shkatëruar. Rafineritë e Baçut dhe të tjerë duhen mbyllur nga çdo pikpamje, nga pikpamja e kapaciteteve, nga pikpamja e mjedisit, nga pikpamja e biznesit. Shteti e mbajti për arsye të caktuara shoqërore, për arsye të veta. Në vitin 2008 kur u privatizua, oferta që ka bërë Taçi për ta blerë 128 milion euro është absurde. Është absurde pse? Sepse nuk bën asnjë ses nga pikpamja e biznesit. Ti ke një kompani e cila në vetvete nuk ekziston dot jetë fitimprurse. Pse një biznesmen do edhe një shumë till kur ai... mund të them këtë gjë. Pra ai ka dhënë 128 milion euro dhe ka premtuar 240 milion euro për investime. Po. Pra ai do të investojë 300-400 milion euro këtu në një kompani e cila nuk ka asnjë rentabilitet ekonomik. 370 miliona forsisht. Po.